Këto janë 5 sporte që mund të ushtrohen pas pushimeve verore për të ruajtur format fizike. Duhet të shfrytëzoni bukurinë e mbesazheve të vjeshtës dhe motin ende të butë për të bërë shëtitje në mal apo në qytet. Që në muajin shtator, fillojmë të ndjejmë lodhjen e ndryshimeve të stinës, kështu që për të ruajtur format e ditëve të bukura, duhet të vazhdohet të ushtrohet trupi duke u marrë rregullisht me sport. Më poshtë do të gjeni 5 sporte të këndshme për të cilat mund të merrem për periudhën pas pushimeve. Ushtrimi i sportit në shtëpi. Ky është një sport i realizueshëm dhe pak i kushtueshëm. Sporti i ushtruar në shtëpi mund të jetë shumë i efektshëm. Mund të bëni ushtrime klasike për muskujt, jogging e të tjerë, por mund të merrni një tapet vrapimi apo biçikletë shtëpie. Vetëm apo në çift, kërcimi tani më është demokratizuar dhe për të kërcyer ju nuk jeni të detyruar të merrni pjesë në kurse kërcimi. Mjafton të shkoni në mbrëmje në muzikë salsa apo rumba të drejtuar nga profesionist. Boksi. Boksi është i shkëlqyer për të ruajtur format fizike. Boksi është një sport që vën në lëvizje të gjithë muskujt e trupit. Merruni rregullisht me boks dhe do të shihni që përmirësimi do të jetë i dukshëm në gjendjen tuaj fizike. Noti gjithashtu është një sport shumë i mirë. Ky është një sport që mund të ushtrohet edhe në verë edhe në dimër. Noti relakson për në të njëjtën kohë vën në lëvizje muskujt. Thank you.